sot e 10 vite më heret, sot e 15 vite më heret. Por të modifikuara, të ristrukturuara, të uh, uh, modifikuara, të cilat herë si rojë dikur heret, herë si mërëjtë e teritoriale, mërëjtë institucionale, që kanë pasat të formacion e tyre shtetrole, herë si banda kriminale, herë si qytetarë uh, uh, sh, uh, të vetë organizuar, të e në pak mërënësi si format të deklarimit dhe artikurimit të organizimit tyre. Mërënësi është që Më nësi është që ato e në struktura paralele të cilat nuk e kanë njohur dhe tani juridikcioni në Republikës Kosovës në atë piesë dhe kanë shprej ga dishmëri dhe rezistencë duke mos njohur edhe njëherë ligjën e Kosovës, rrenjën e Kosovës, rrenjën e kushtës juridikë dhe duke zhvilluar aktivitete paralele edhe politike edhe të segmentve tjerë të jetë të shoshërori. Të cilat janë të dërijuar nga kosh? Gjithë të cilat dhe gjithë nga Beogradi, herë deklarativisht dhe publikisht herë në mënyrë të tërthartë, por ato struktura janë të finansuara, të mështetër në logistikë, të sponsorizuara, të paguara, mm. marim pak nga në rubrika e sërbisë. Pra marim pak të gjithë qytetarët sërbë të cilët jetoj në veri të vendit? Unë nuk më tajmë që të gjithë, sepse kështë me qenë pak edhe nëzitim edhe jo, jo profesionalit të gjithë, sen, por shumica pa. Në formë dhe cilësit ndryshme. Finansimi i sërbisë në pjestarë pjes të Komitetit Sërbë, gjithë andeni për kështu ka ndohë derivon. dhe rivonë. sot ndohë në zonën atje të largët të dragashit, ku marrën edhe asimtarë të cilës zhvillojnë programe dhe orë të mësimori i majnë si bashkë të kurikule dhe plan programit të servis dhe marrën roga paralele. Edhe në pjesën verëgore ka marrën roga paralele. Ta shpyjtja a marrën të gjithë. Mm -hmm. Ma shumë së fidu se për mua dhe një kosishtë Jo, jo, shumë e... Nuk gëzhe me thonë po të gjithë. Pa po. Uh, Njës të punë suar... Të bazuar pre... të informacionit të cilët pra atje, në do të gjithë, po të disa prejtyre paguan pra nga pra, dhe obrati. Shumë nga ta paguan. Në cilësi të ndryshme. Në cilësi të engajimit në punë në për institucionit tonë, të cilët marë edhe paka paralele, sepse shumica tyre pra realizojnë qoshen dhe mësimë si dhënës, qoshen dhe shërbime tjera që kryjnë realizojnë pra si pas plan programet Sërbis dhe marën paka paralele nga Sërbia. Edhe qa... ata që së punën e farë institucionit të Kosovës, edhe pa ata policjen i kanë kan lënë uniformë, ata marën paka nga për njështë kishme qenë nonsens, qishme jetu e të njështë e qartë, për në anën tjetër kërimit të siguria, këta qytetarë të komunitetit sërë të cëtë jetojnë në veri të vendit tonë, andijan ata të sigurt? Nga ato pak deklarime dhe pronuncime mediale, mm -hmm. edhe nga burime tona të informatave, informacione tona që kemë vija tjera, ata në të vërtet nuk një sigurt fare. Mm -hmm. Sepse qëtarët, shumica qëtarëve, temi kjarë, shumica qëtarëve të thjisht, qëtarëve të rëndomë në pjesën verjore, janë të friksuar nga vetë sërbet dhe banda sërbet. Ata në esens dhe në intimitetin e tyre dhe privasin e tyre, ka pas rast, disa raste, kam pas personale dhe më pësedu, disa raste, po ta. Ata e, kanë frikët ma dhe për një që e pranojnë rrenjën tonë juridikët e kushëtës. Janë për me jetu në atë pjesë, e një vedën qytetarët Kosovës, së Kosovës. Mirë po, imponimet e shumë ta, fushata e madhe dhe e egrë, nga ona sërbiz dhe banda kriminale me krestin të herë me, me, me intensitet të shtuar a krestim herë me pak, ata ndihën sinqeresht të pasigurët dhe mua vjen keqë për ata shqytarë atje. Krasë shqytarëve të tonë shqytarë që në kanë qenë vëjtima e vazhdushme e ati sistemi për një atje. Tare, uh, qëta kemi të qartë, uh, ata edhe friksohen nga bandat paralele i legjare. Më shumë se se nga shqiptarë, shqiptarë nuk friksohen nga shqiptarë, se s'kam pëse. Pa ta nëse paguhen nga Serbia, tani të kuptuemi, ata kanë dëshirë të jetojnë me neve si Kosovë dhe ndër ligjet do me thonë të Kosovës, apo me komandat e Serbisë dhe këture bandave paralele. Kër themi qëtëtarë të friksohen, me ndohet në ta qëtëtarë të cilat nuk janë të reshtuar institucionet e servisët, me fjallë të nuk janë zërtaresht punësumë, janë ata qëtëtarë shumë thjeshtë që dimit ata qëtëtarë të kurse friksuesit, kresnuesit, janë pikrësht të punësuit në institucionën e paralele sërbinës, të cilët morim paga dhe naturisht përveç punëve tjera që mund të kenë, e kanë edhe një pikë punës edhe monitorimin permanent të deklarimit dhe orientimit të qëtarve sërbë në veri, a janë pro sistemi në rëndit rrëndi Kosovës, apo janë pro Serbis. Pra, ata i kërësnojnë këtë të tjere, të cilët janë kretë të thjesht, kretë rëndomt, dhe në deklarime të tjere, mm. si sinqeresh faqen, nështë adhe nostalgji pak në koptimin e një frimet në një beshkri e tje, sepse jo. Mm -hmm. Mirë po në guzojnë si janë vedishëm që tani është kohë tjetër dhe e, dhuna intensifikuar nga bonar kriminale dhe nga struktura paralele është mësë evidente. Richard, për fund, profesor, Siguria në veri, a mund të eskaloj për qëse do të marrin mandatin edhe do të fillojnë punën e tëre këta katër kryetarë në komunat veriore? Përhet edhe por, qka pastaj? Po, unë për herët par jam në qëtë pik, krasi me pika tjere të gjitha që kam qenë optimist, këtë pik jam pesimist mm -hmm. se për këtë inaugurimit dhe fillimit të punës e kredetarë, jam pesimist. Urejt jem nga bim, por si që përshijet, shtirë është edhe a i hapi parë i betimit dhe inaugurimit bëhet, elema të fillon puna atyne. Dhe në qovë se veç bëhet, gjithmonë mund shkoj me, me, me opcionit të mundshme A dhe B, nëse veç bëhet i dhe fillon puna, atëherë gjëgjikisht priten pritën uh, tensionime të manifestuara në për raste, momente, insistetit sporadik, të cilat vi qenë refleksion dhe sinjale që mund do edhe një organizim me i përshkazuar. Në kuptimin e destabilizimit. A do të mund të bëhen zhjetë të tjera me njëherë? Zhjetë të, të tjera... Zhjetë të vendi e siguria? tjera të mund shme, të cilat gjithësi kam e qenë ato jashtë do të mund të mbahen në një fatë optimal më bërën juridik, juridikë, kushtetus, por kjo do të duhet tishtë si rezultati marveshës politike mes Republikës Kosovës dhe Serbisë, gjithësisht koncesioneve eventuale dhe kompromiseve në zhjithje në këti problemi që për mua është problem që mund të gjeneroj pasiguri permanente dhe nëse zgjidhet mirë, naturisht mund të jetë një gurë themel një sigurije që ndryshme dhe një mirë qenë e tashme. E që arta të arës që laka, ju falendroj shumë për konë tuaj që gjithë të direktët, të shësot pjesë e direkte të ndanit me një gjitha informacionet edhe komitet tuaj ambikët këtë qështit.